Princi Harry kërkon paqe, por vëllajti dhe mbreti Charles nuk kanë më besim tek ai. Familia mbretërore nuk ka më asnjë besim tek Princi Harry pas asaj që ka dalë nga kujtimet e tij dhe çfarë ka thënë gjatë gjithë këtyre ditëve në intervistat që ka dhënë për media televizive amerikane. Sipas burimeve të mirë informuara nga Buckingham Palace, mbreti Charles dhe Princi William kanë arritur kufijtë e tyre. Duke folur në një intervistë, Harry tha se do të ishte i hapur për pajtim dhe madje do të kthehej në një rol mbretëror, me kusht që të mund të kishte diskutime të sinqerta me familjen e tij, por që do të mbetej private. Nuk e di nëse do ta shikojnë këtë intervistë apo jo, por çfarëdo që të më thonë mua dhe çfarëdo që unë t'u them, do të jetë private dhe shpresoj që ata të qëndrojnë kështu, ka thënë Harry, duke theksuar se ai nuk dëshiron që asnjë bisedë tyre të rrjedhë. Megjithatë, deklaratat e mësipërme shkaktuan shumë komente ironike në rrjetet sociale, nisur nga gjitha momentet private që Harry ka ndarë në librin e tij me kujtime.